Duhet të ndërhyj, don dikush duhet të ndërmjetësoj. A duhet të ndërhyj presidenti i Republikës ose bashkësia ndërkombëtare? Kush mund ta kryejë këtë rol? Unë nuk paragjykoj askënd që mund të dojë të vinë në Shqipëri dhe të zgjidhë krizën. Po besoj që e gjithçka që ka, pra pikërisht momenti ku kemi ardhur sot, kërkon një reflektim nga kryeministri dhe mazhoranca, më shumë se sa ndërmjetësues për zgjidhjen e krizave. Mendoj që kryeministri ka të thjeshtë tashmë për ta kuptuar realitetin në cilin ndodhet vendi. Nuk ka më një mburoj opozitën në parlament, të cilën e përdorte sepse opozita qëndronte mes qytetarëve dhe qeverisë. Tashmë opozitën nuk e ka më në parlament, ai ndodhet i vetëm përballë qytetarëve shqiptar dhe kuptohet që këto lloj krizash zgjidhen vetëm me zgjedhje të parakoshme. Nuk e di me kë e kërkon dialogun kryeministri. Me ata njerëz të cilët sapo dorëzuan djegjen e mandateve apo dorëheqjen nga mandati i tyre, ai për 24 orë i çoi në KQZ, pra mezi kishte pritur që gjithë secili nga ne të dishte mandatin, sepse nëse do të kërkonte një dialog, mund të kishte pasur ligjërisht një hapësirë kohore rreth 30 ditë, siç e parashikon ligji, për të dorëzuar mandatet e opozitës reale në KQZ dhe ta shfrytëzonte këto 30 ditë pikërisht për të dialoguar. Sot nuk kërkohet më dialog me opozitën. Sot kërkohet dialog me protestuesit, me qytetarët, të cilët ai i ka jo vetëm në Tiranë, i ka kudo në gjithë Shqipërinë, do zot ndjekin atë nga pas, kudo që të shkojë, A besoni sepse se në fund fundit kërkojnë të drejtën e tyre. çdo gjë ka një fiziologji, çdo krijesë, edhe një parti politike ka lindjen, kulmin dhe pastaj rënien dhe ikjen nga kjo botë. Kështu ka ndodhur edhe me shumë parti, parti për shembull që kanë qeverisur Italinë ose parti që kanë qeverisur Francën, tani nuk janë më. Po unë nuk besoj se kjo është pyetje që i duhet bërë Lëvizja Socialiste për Integrim, sepse është një parti e cila ka vetëm 15 Gjithatyre vite, donë që gjithatyre donë që vetëm kanë ndjekur 15 mandatet vite. dhe mund të zvendësohen nga dikush tjetër. Unë mendoj që ka ardhur momenti i le të themi një revolucioni brenda Partisë Socialiste. Ajo po që mund quhet një parti e vjetër, me lidera që kanë mbi 20 vite tashmë që na qeverisin, sepse mos harojmë që Edi Rama nuk është vetëm se ka pasur postin e kryeministrit. Ka qenë për shumë vite kryetar bashkie, ka qenë shumë vite ministër e kështu me radhë, pra ne kemi të njëjtat emra që vazhdojnë që nga 91-shi, 92-shi që qeverisin Shqipërinë sot e kësaj dite. Akoma Partia Socialiste ka rreth vetes njerëz që kanë dalë nga komunizmi. Dhe sot flasim për procesin e integrimit evropian, sikur ta njohin atë dhe të kenë